La muzikën dhe ju fut fesë, Feros i ndodh dhe papritura brenda një nate. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një dit më par, Fero, lajmëroj se do largohet përfundimisht nga muzika për t'ju përkushtuar fesë islame. Ky lajmi papritur shokoi ndjekësit e tij dhe opinionin publik, pasi erdhi në një moment kur reperi, ish reperi më sakt, po kalon në procedura divorci me Arbenita Ismailin, modelen e njohur me të cilën ka një vajzë. Mirë po, duket se pas deklaratës së befasishme, publikut ju është shtuar kurioziteti për të rejat në jetën e tij. Fero postoi sot një foto, ku tregoi se gjysmë milioni njerëz e kishin parë në Insta Story. E si për të treguar se kurioziteti i njerëzve është bërë akoma më i madh, edhe ndjekësit e tij kanë kaluar shifrën e 600.000 ndjekësve. E mesa duket njerëzit duan të dinë se çfarë do ndodh me jetën e tij.